Po, gëzuar, gëzuar, gëzuar. Si jeni gëzuar, gëzuar. Ore. Ky, i topin të shohë s'ka ardhë, kë, ja? U ka ardhë, kë, u ka ardhë, për që ka marrë rose, u ka marrë për këtë i topin shohët. U ka ftuar ky Albani, si ka kë, Albania, qaj ka? O, se është, nuk është, apo i kitë, unë atëre, se qaj, qaj, u bë këtu, me të mua vetë i fare, lere atë dhe fajin. Zoti president, zot. A, ku je, o, shajta, ku je, ore, ore, o, shajta, ore. Besoj e kuptoni trafiku, ka qenë në rrugë e shumë nga... Po që ke pjerdu fare nga zërë, të shëjtarë, në të fari të gjërë. Po të fari të gjërë. Po e, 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 Në fakt, ky është vëndi im, po me qënë se... Vëndi jute, ala me drandi, me të rëtulluar. Ue, Albat, unë o nuk të ashtu, ure. Ue, ta mamë si në ushtri, rëndloshin kësu, ku ta, për ja. Ure, po shëjtan, ure, hajde, hajde, po i ke mirë shumë këtu, për të përshë, po përshë ule këta, po s'ka që mirë, i shumë mirë. Shiko... Ure, po s'ka për nësë njerë, du, mirë. Më falë, duhet ca prova profesori. Po, 1, 2, 3, 4, prova, prova teknike, top show. Mi mbrëma mirë se keni ardhur sonte në teatrin e top show-t. Mi mbrëma juve që po na ndiqni nëpërmjet ekranit të televizionit ton. Mirë se keni ardhur juve. Shiko, ishte për provë. Ta bëj dhe presidenti, ju lutem edhe juve një provë zëri, si që bëronë. A kjo i bërëti? Po. Jo, 2, 3, 4 prova, ka kjo. Ja, 2, 3, 4 prova për si këri ardhur në top show unë Albat Dutushi. Jo. Se, në regull ishim provat. Okej, se jemi gati, duhet fillu... Në fillojnë. Mi mbrëma gjithve mirë se keni ardhur sonte në teatrin e top show-t, mi mbrëma juve që po na ndiqni nëpërmjet ekranit të televizionit ton. Gjatë vitit 2006 ne kemi pasur goxha njerëz të ftuar, njerëz të shquar të ftuar në studion e top show-t, kemi pasur politikanë të ndryshëm, kemi pasur njerëz të rëndësishëm të jetës sonë sociale dhe kulturore. Dhe ashtu si që niset një anje kozmike, edhe ne e kemi pasur në fakt numërimin mbrapsht. E kemi nisur 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 3! Më ka për gjyë! Ore, va! Ashtë më kujtome e ushtrinë, ore! Dhe në fakt sonde ne këtu kemi thirur numërin 1 të vëndit, kemi thirur Presidentin e Republikës, Zotin Alfred Mojsiu. E, po, hajni, e që një sapi, e nga trojemi, e. Zoti Mojsiu, mi mbrëma dhe mirë se erdhët në studion e top show-t. Po, më the jesh, pari mi mbrëma, po, dhe do t'y e. Ta rjevi transmetim. A, transmetim. Zoti Mojsiu, si qërë zakon, në fund viti gjithmon pyetet cili ka qënë bilanci që ju keni pasur gjatë viti 2006. Arritje tuaja, sukseset, por edhe ato detyra letë themi që kanë qënë paralizuara. Këj viti në shio? Po, këj që iku. Bëj muti fare, e vit njësi. Me hangre, me krej. Kër Berisha me shkjo fare. Nuk unë atë vete e buka në vend, ore. Nuk unë atë vete e buka në vend. Jo, s'gjede të ashtu, po si firmos, po hiqe dhe sto dhakun, jo hiqe sa plakun, e po e tani e po dhe dhe dhe. Ne tani, është si puna asaj, ka thënë aji njëri u shkjuar, aji nga është aji me origin, Schopenhauri. Ka të bukar pak edhe fuqen 7. Jo, në fakt ju edhe këshu... Ja, eti shumë. Praktikisht ju e tregoni dhe me fizik atë të qfar ka thënë Schopenhauer. Në fizik kam qënë dobët, e të vërdetën. Në këto pasaj, shoqërojnë kam qënë mirë. Kam qënë mirë, por në hangrën, jo të duham datë e zgjedhve, duham datë e zgjedhve, se u kam qënë edhe këshu, ore. E ti si u atë do dha unë, ore. E ti kur isha këshu, isha oficeri ri, më thonë, komandati, ti të vesh të punosht e tuneli, dhe për mua.
Dakor ti tharo, vete unë te tuneli atje dhe më shikonte kur kthehesh nga tuneli, më shikonte mua si gjoja si të lodhur. U zbunoja fare, një të marr pluri, hidhja fytyrës, e si ku punoja tunel. Ore, o shejtan. Po edhe ulo, ulo. Jo, s'ka problem. Po ulo se ulodhe, ore. Jo, jam mirë, jam. S'ka kur të zëri, po ulo, ore. S'ka problem. Shiko, ajo që doja t'ju pyes janë faktor se pa diskutim data e zgjedhjeve ka qenë problem. Po më thonë, data e zgjedhjeve tash unë edhe bëuni lëmsh. Jo, po mirë, ata dhe e ndryshuan tani. E morët vesh besoj. Kur e ndryshuan? E vendosën para ca ditësh në Durrës, tan po e ndryshojmë datën e zgjedhjeve. Ju vendoset 20 janarin, tham. As nga Pjetër jeni fare. Tani e mora vet. E ti si ja këto ti... Ne, po se përmë, unë fakt isha njësë për të fiksi o prandarë dhe këty. Aha. Ore, këte që po bëjnë me mua këta... Ato që po bëjnë me mua këta, ore, nuk ti sa theme, 6 muaj nuk u lërë hatë, ore, jenë veda, po ja. E kuptoj, vetëm, shiko, zot, se në fakt duhet themi diçka. Po thua që në duar shirë, për që ato themu, pa mirë. Presidenti Republikës duke ardhur sot vetëm si numri 1 i shtetit shqiptar. Po, edhe si numri 2. Jo, që jeni, në fakt, po, ka ardhur edhe si babagjushi i vitit ri, le ta themi. Ka ardhur me një fest të madh, me dhurata, për ta themi për të gjithë të bobekit e Shqipërisë, apo jo? Po shë më fute në borë që burje, unë ka prur një thes aty, thes me halë e jure. Jo. Fute thesin, ta tregojnë që ashtë thesin, fute thesin. Hajde, afrim! Si dhe thesin, hajde. A, e ka afrimi thesin. Bjerë, orë, bjerë, hajde këtu, hajde, orë. Qa thesin me dhurata, orë, jërë vete tja, mos jërë vete. A, o, qa dhurata e tja. Ky jamunë, jamunë, orë. Ua? Kornisa do e imlodhi Berisha në përzyrat e i futi thes. Më ka i që fare mua ka institucione. Tani, 5 meri ti, këto e ma lërë mua kujtim, se s'ka për vete. Jo. E ma e me autografë. Jo, kjo është absolutisht shumë e rëndë. Do më dhënë, ju thoni që kryeministri i vendit ka hequr kornizat, ka hequr fotografi. E, ka hequr, po qa. Nga zyrat e shtetit. Nga zyrat e shtetit, gjitha. Atër, më falë, ta vëmë këtë këtu, sepse ne duhet, ju lutem regjia, duhet të bëjmë një lidhje direkte. Jo, mos ta gatoj me Berisha, Alban. Jo, mos ta gatoj me Berisha, Alban. Një sekund, të lutem, zotë një sekund. Atër, duhet të bëjmë një lidhje direkte me kryeministrin. Zotë Berisha, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur sonte në Top Show. Zoti Berisha, nuk më dëgjon akoma. Zoti Berisha, mirëmbrëma. Për Elvan. Mirëmbrëma. Mirë se më gjetët. Është një nderë dhe kënaqësi e madhe për mua ky. Në përmjet të ekranit tuj prestigjioz, ekranit tuj profesional, ekranit tuj, që pa dyshim është një dritare së vërtetës, unë, të deklaroj sot ky, Alban, me shëndet flok të qetrua se i ke pa bukur, nuk i pas. E tha bukur, e tha bukur. Falemderit, Zotë Berisha. Vetëm, jo, unë doja t'ju pyesja për kornizat që keni hequr nga zyrat e shtetit të presidentit. Kjo është pyetja që kam për juve. Alban, urdo. Unë ju siguroj ky, qeveria që unë drejtoj është angazhume masë miri. Në luftën kundër korrupsionit, në realizimin e gjithë detyrave që na ka shtuar faktori ndërkombëtar për zgjedhjet të lira të ndershme, unë nuk luaj nga data. E kuptoj. E kam thënë që në fillim, zgjedhjet do të bëhen brenda fatit kushtetus në 18 shkurt. E qartë, Zoti Berisha, jo, ajo që po ju pyes, është si ka mundësi që portreti presidentit nuk është në zyrat e shtetit. Se për shikoj e ka aty në studio. Këtu është. O, ti, zoti Mojsi. Urdhë. Kë puna jo të ashtë si puna ti mu legjiut. Unë të bia grurë të bluje për muë, ti mjën e qojtë e socialistët. E qojtë e thotë Orisë Olaku, po jo se kësaj, shikoj. Kësaj thënë, për i natë si me vjere, do shkojtë fleme mu legjit, e po jo nuk ka. O, e ti shatë orë, e bashkë po zuk. E ti shatë, ti se po e ushtis, të fuqat me, thanashtë të boja. Thanashtë të boja. Të lutem, zoti kryeministër. Atere, ka mundësi të përgjigjeni për këtë pyeti që sa po ju bërë. Bërë thanashtë një të... Jo. Ti do bërë thanashtë muë, a? Qo? Ullu. Një lutem. Qo? Ullu. Gjigari. Kurta Mirki! Vigani! Jo, të... Kurta Mirki! Zoti Kurta Mirki!
qëtë thërë. Jo, një minut, një minut. Ju lutem, ju lutem. Ju lutem, zoti, zoti presi. O pështetave, shore, ore. Zoti kryeministër, më falë, po jo, komandat këtu i apun, jam i detyruar t'ju fik. Mos më jo, fik, Alban, jo, ju fik, ju fik që t'ke me të. Alban, Alban, jo. Hape televizorin, Alban, jo. Mos më fik mure. Jo. Se do t'a bajt piratit në kjene rati, kam për du një, ke? Hape televizorin, Alban, hape! Më fali. Më falni, une... Ja, për e miru të dojë mburë, ore... Zoti president... Më fal, i kërkoj ndjes publikut, i kërkoj ndjes juve, zoti president, por natyrisht që këto janë gjëra që edhe ndodhin kur jemi në transmetime të drejtë për drejta. Me gjitha të takalojmë gjithë të situatë, zoti president. E, kërkoj ja dalat aty, ore. Do doja që të bëni... Qa do t'i ore, qa do... Një mesaj për të gjithë popullin shqiptarë në këtë fund viti. Na muaj do? Po, po. A shi? Pa tjetër. Ta them këshu me varje. Vitiri, o vitiri, qa të mirë është nasjën ti, nasjën pache, begati, për të mirë në Shqipëri, ha ha, të riri, ha ha ha. E thash, e thash, e thash. Ishte me në studio sonde në këtë pjesë të parë të Top Show, presidenti i Republikës, zoti Alfred Mojsiu. Faleminderit, zoti Mojsiu, dhe shpresoj që edhe viti 2007 jetë sa më i mbar për juve. Shumë faleminderit. Sa do të? Po e mbyllim tani. Jo, kaq ishte jo. Kaq. Po kaq më sonde mua deri këtu, kam 3 orë që presa. Jo, po të lutem se Duhet ta mbyllim, kemi publicitet. Po mbyllim, vazhdojmë, ulo, ulo. Jo, të lutem. Shiko, un them që presidenti të thot publicitet, është ajo kamera aty, mund ta thoni zoti president. Ja, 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 kamera atje. Ndrizet, ndizet. Po kush më vjen dorë mua djalë? Jo, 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 është ajo drita e kuqe që ndizet atje. Po se bordello është këtu. Jo. Është kamera ku ndizet drita e kuqe, domethënë që jemi në transmetim. Të themu. Po, tani, publicitet. Mister Gerard, jo, publicitet. Publicitet. Ah, publicitet, o, shumë e mora.